Për mendimin tim, në këtë moment nuk mund të ketë no-fly zone që po kërkojnë Ukrainasit, për arsye se pra, nuk mund të krijohet ajo zona e pengesës së fluturimit në zonën që është e Ukrainës nga avionët rusë, sepse për ta bërë këtë gjë, duhet që domethënë në një mënyrë të kontrollohet hapësira ajrore e Ukrainës nga shtetet e NATO-s dhe nëse ka dhunime të hapësirës territoriale të Ukrainës, atëherë këtu mund të goditen avionët e Rusisë dhe kjo do të shkaktonte hapjen e një lufte do të përfshinte shumë tepër faktin po, Rusisë. Që në këtë fatkeqësisht nuk mund të ketë një implementim të kësaj që po kërkohet. Dhe pse po e them këtë që ta shpjegoj më qartë. Ka kërkesa gjithmonë që NATO duhet bëj këtë, NATO duhet bëj atë, Bashkimi Evropian duhet bëj këtë, Shtetet Bashkuara duhet që të jenë gjendari i botës, po nuk e bën dot gjithandej, sepse ka shumë zjarre dhe ka shumë pak zjarr fiksa. Edhe Shtetet Bashkuara nuk mundet. Dhe në fakt edhe më fal që të ndërpres shtuni, po dhe historia e shkurtër e kohëve të fundit ka dëshmuar që jo çdo ndërhyrje ushtarake e Amerikës ka rezultuar me sukses. Madje një teori tjetër analizëve është që eksaktësisht ajo që ndodhi me Afganistanin, me zëvendësimin e talebanëve me taliban në një periudhë nuk e di për sa dekadash, ishte si thua një lloj shtyse edhe për Putinin për të shkuar drejt këtij lloj reagimi. Ky është një ekuacion me shumë ndryshore që ne nuk i analizojmë dot shpejt në televizion, faktikisht për arsye se janë gjëra që ndryshojnë në momentin që jemi duke folur. Mutacionet e tilla janë shumë interesante për të studiuar, por është e vështirë për të komunikuar në një mënyrë të kondensuar. Unë vetëm doja të thoja diçka që është e rëndësishme mendoj për të kuptuar dinamikën në këtë moment. Brenda për brenda në Amerikë nuk do njëri luftë, ta keni të qartë. Jemi aq të lodhur nga lufta e Afganistanit, nga luftrat e tjera, nuk ka për të ndodhur që të ketë kputç amerikane që do shkelin në tokën e Ukrainës për të mbrojtur atje fizikisht të tjerët. Jo vetëm për shkak të Kosovës, por për shkak të gjakut që është derdhur dhe për shkak të mungesës rezultatit që është parë në teren, që ju e përmendët, dhe Afganistani, 20 vjet luftë, çfarë ndodhi prapë këtu në talibanët? Nuk i garanton dot paqen vetëm me armë. Ka shumë dinamika të tjera, të cilat determinojnë rezultatin përfundimtar. Pra, politikisht nuk ka interes. Aspektin ekonomik nuk ka një interes njëri në Amerikë që të bëj një gjë të tillë. Por, si mundet NATO të ndihmojë? NATO mundet të ndihmojë, dhe jo vetëm NATO, por Shtetet e Bashkuara, dhe siç është duke ndodhur, me të gjithë sanksionet që janë duke u vënë, me furnizimin me armë të Ukrainasve, jo vetëm të ushtrisë, por çdo njeri aty që ka mundësi, sepse këto javelins që janë, që po përdoren aty, që janë manpad, dhe përdore, janë në armë antitank. Kanë qenë shumë efektive dhe deri tani në bazë të burimeve ukrainase janë nxjerrë jashtë operimi një numër shumë i madh i teknologjisë që ka futur Ukraina, që ka futur Rusia në Ukrainë, dhe janë vrarë 6000 ushtar rus. Kjo nuk ndihmon në moralin e ushtrisë, përkundrazi. Dhe këtu është edhe ajo gjëja tjetër që nuk luftohet vetëm me pushkë dhe me raketa, por luftohet edhe me moral. Dhe morali i ushtrisë ukrainase është shumë i lartë, edhe për shkak se presidenti i vet nuk ka mbathur opingat edhe t'ia mbathi, por është aty, pra në kundërshtim atë që bëri presidenti i Afganistanit që u zhduk edhe çdo gjë kolapsoi. Duhet leadershipi.